Pasqyrë e kësaj vije është gjendja katastrofike e Shqipërisë, është varfërimi deri në palcë i saj. Ekonomia jonë, industria, bujqësia, duke ecur sipas dogmave marksiste, një herë me lëndë të parë edhe një herë pa lëndë të parë, një herë me instrumente, një herë pa instrument, e tërë kolektive e gjitha dhe askujt, tani. O shok, shok, ta lëmë, ta lëmë. Ju deri në fund mendimet e veta. Ju ma vërtetuat mendimin tim, mendimin tim ma vërtetuat të fshehur në vetvete se Partia e Punës nuk rinovohet në qoftë se ju bëni kështu. Bërtitjet tuaja, bërtitjet tuaja, jashtë çdo civilizimi dhe jashtë çdo kohe të qytetëruar janë pasqyrë e një partie që është shtrirë në shtrat dhe po jep shpirt.